Ndryshe nga shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, shtetasit italianë që jetojnë në Shqipëri kanë të drejtën të shprehin përmes votës mbi të ardhmen në vendit të tyre në zgjedhjet parlamentare që do të zhvillohen në datat 24 dhe 25 shkurt. Procedura është e thjeshtë dhe megjithatë, ani report i kërkoi zonjës Suzana Schlein, shefe e zyrës konsullore në ambasadën italiane në Tiranë, të na shpjegojë se si funksionon vota me korrespondencë për vendin qind. Certo, è una novità relativa anche per është një risi për italianët. Është një ligj që ka kaluar në 2001-shin që ka parashikuar këtë mundësi për të votuar me korrespondencë. Shtetasit italianë, për të pasur të drejtën e votimit me korrespondencë, duhet të jenë të rregullisht regjistruar pranë zyrave anagrafike të konsullatave dhe ambasadave. Dhe kur zhvillohen zgjedhjet, në rastin konkret këtë vit, të gjithë shtetasit që janë regjistruar në listat elektorale të jurisdiksionit territorial të huaj, marrin nga ambasada apo konsullata italiane një zarf me përmbajtje, një fletë informuese e cila shpjegon mënyrën se si duhet votuar, certifikatën elektorale dhe skedën elektorale. Më pas, zgjedhësi, duke përdorur zarfin e vullosur dhe duke ndjekur me vëmendje udhëzimet që përmban fleta informuese, duhet të dërgojë ndërmjet postës ose të dorëzojë dorazi skedat elektorale të votuara, në mënyrë që të mbërrin në konsullatën apo ambasadën brenda datës 21 shkurt. Pastaj, detyra e konsullatave dhe ambasadave është të mbledhë të gjitha zarfet me skidat elektorale dhe të dërgohen në Rom sa më shpejt e mundur. Ne, në rastin konkret, i kemi dërguar të premten me datë 22 shkurt në Rom, të gjitha zarfet, kur përgjigjësit e Ministrisë së Brendshme i marrin në dorëzim, dhe më njëherë pas votimeve, zarfet hapen dhe në këtë rast të hënën bazdite, datë 25 shkurt pas orës 15. Por, a mund të aplikoj dhe Shqipëria këtë model për shtetasit e saj që jetojnë jashtë vendit? Këto janë vlerësime që mund t'i bëjnë autoritetet shqiptare. Sigurisht, në qoftë se Shqipëria dëshiron të aplikoj këtë proces, mund të aspiroj modelin italian apo të huaj, duke vlerësuar nga pikpamja teknike, cila është gjitha më e përshtatshme për zgjedhësit e vendit të vet. Varet nga disa faktorë, pasi Shqipëria nuk ka zyra anagrafike pranë konsullatave dhe ambasadave jashtë vendit dhe mund të ndjek edhe modelin tonë, por sigurisht janë vendime që i përkasin autoriteteve legjislative në vend.